Eselim Pacoli do tjetë kandidati i Akërës për kuretarët komunës e Prishtinës në zgjedhjet lokale të tetorit të që do të mbahen në Kosovë. Kandidaturën e ti e ka zyrtarizuar kuretari subjektit politik Begjet Pacoli në përmjet një postimi në logarin e ti zyrtare në Facebook. Si që deklaron Pacoli në kryetari kuretari aktuali komunës e Prishtinës, ka rritur të dëshmoj vetën në menagjimin e kësaj komune. Ndrojmë tem të informacioneve në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është raportuar as një viktim si pasoj e virusit SARS-CoV-2 ndërsa janë registruar 23 raste të reja të infektuara me këtë virus. Nërisa procesi i vaksinimit po vazhdon të grup moshat 65-79 vjeqë, Dritori i klinikës infektive thot se vaksinimi masiv i popullësis deri në shtator do të ndikon në këthimin e normalitetit. Nga qendra e vaksinimit thonë se numri i të vaksinuarve ka shkuar në mbi 64.000 qytetarë. Situata me COVID-19 po shkon drejt për mirësimit. Drejtori i klinikës infektive thot se vaksinimi masivi popullësis do të kryoj para kushte që Kosova ta ketë në në kontrol pandemin. Vaksinja është mjeti kryesor për parandalimin dhe futin në kontrol të COVID-19, prandaj ndaj do manu një bëj apel të gjithë qëtarve të cilë do manë prej moshë të të mëndveqarës të, të marën më vaksinët, me qëllim që, që marën e vaksinimi sa maj madhë qëtare, kërën mundësi që ne e me fut në kontrol pandemin COVID-19. Të vaksinuarit nuk kam pasur në do një komplikim si pas i zetë sadikut, përveç ankesa të zakonshme me temperatur apo dhimbje muskulore për pak dit. Në qendrën e vaksinimit në salën një të në Prishtin, po vazhdojnë vaksinimi me termine për grup moshën mbi 65 vjeq me flux më të vogël. So deri në mes ditu u vaksinuan gjithsej 100 persona, ndërsa në nivel vendi vetëm 800. Të vërtetën djetë dhe sot ishte në rënje, ja? edhe për kundër të rëminën dhe të që e kemi mërë nga qytetarët që do jenë për të vakcinuar. Ne dim në se sa jenë të telefonuar dhe sa jenë të konfirmuar, por aktualisht nuk ka korespudu konfirmimi nga natyre në raport me ardhin e tyre. Kosova para dy ditë është ka nëshkruar kontratën me Pfizer dhe deri në fund të vitit pritet të ajri 1.2 milion doza të kësaj vaksine. Aktualisht po vazhdojnë faza e dy të imunizimit, ku janë duke u vaksinuar grup mosha 65 deri në 79 vjeqë.